Nëse flasim për syfyrin, atër do t'ishte mirë që nga grupi i proteinave të konsumojmë ushqime si kurse beza, djathi, kosi apo qumshti. Në iftar në grupin e proteinave, në ushqimin ton mund të përfshim proteina si kurse mishi, pra mishi i kuq, i bardh ose mishi i peshkut, po zakonisht ashtu si pitajka tradicionale të Ramazanit edhe kuzhina shqiptare në përgjithsi është e pasur me karbonhidrate ose me yndyra, me ushqime të tjera të ngjashme. Që janë njëkohësisht edhe mjaft kalorike, sidomos do të thotë gjatë muajit të Ramazanit duhet të kemi një kujdes të veçantë që mos themi të shmangim precizisht këto ushqime, mirëpo t'i limitojmë ushqimet për arsye se këto ushqime e dim se mund të më shkaktojnë edhe një sër sëmundjesh ose probleme shëndetësore. E dim se ushqimet e pasura me karbohidrate ose me yndyra janë ato ushqime të cilat edhe rrisin rrezikun për me pas sëmundje të ndryshme, duke fillu nga obeziteti, pastaj diabeti, sëmundjet kardiovaskulare e të tjera. E gjatë muajit të Ramazanit duhet t'i kushtojmë një rëndësi të veçantë shmangjes së këtyre ushqimeve për arsye se e dim se koha e agjërimit është një kohë gradualisht e gjatë, diku 13-14 orë, edhe kur ulemi pra në tryezën e iftarit edhe nëse ngarkojmë trupin ton, stomakun ton me këto ushqime që i përmenda, atëherë do të jetë një ngarkesë e madhe fillimisht për stomakun ton dhe për tërësi sistemin tretës, po gjithashtu mund të manifestohet edhe me simptomat të tjera, të cilat nuk janë të dëshirushme, pra. E dim se nëse i konsumojmë këto ushqime që i përmendëm, ose nëse konsumojmë një numër shumë të madhë të ushqimeve gjatë iftarit, atëherë do ta kemi edhe atë ndjenjen e mos rahatisë që ndodhë shpesh ta përjetojmë, po gjithashtu mund kemi edhe simptomat të tjera, si kurse lodhje dhe plokshti, pasaj dhimbjet kokës, maramendje e simptomat të tjera, pra ndaj është mirë që të kemi kujdes. Ndërta ka shumë shqiptarë që thonë mirë, sot na hon grëmpli e krejtëm, po qka të ushqime, të të ushqime ma tutje për shambull për iftarët e tjera, për syfyret e tjera. Po, sigurisht, unë besoj që Ramazani është një muaj ku përveç se synojmë të arrim një mirëqenje shpirtërore, është mirë që të arrim edhe një mirëqenje fizike, edhe këto sigurisht që mund të bëjmë edhe për mes ushqimeve të shëndetshme. Sa i përket asaj se çka duhet konsumojmë gjatë iftarit dhe syfyrit, i kisha nda këto ushqime në disa grupe ushqimore ose në disa kategori. Këto kategori mund të jenë proteinat, yndyrat, karbohidratet, po gjithashtu edhe fibrat. Nëse flasim për syfyrin, atër do t'ishte mirë që nga grupi i proteinave të konsumojmë ushqime si kurse beza, djathi, kosi apo qumshti, ushqime të pasura jo vetëm me proteina, po edhe me vlerat të tjera nutritive, që gjithashtu do t'na sigurojnë edhe një ngopje gjatë ditës. Gjithashtu, përveç grupit të proteinave, i përmenda edhe grupin e drithrave, preferohet që drithrat të jenë drithra integrale, pra të jenë drithrat të plota, për shembull mundet me qenë buka integrale ose të shëra buka e thekrës, që gjithashtu na ngopin për një kohë më gjatë. Pastaj e kemi edhe grupin e yndyrave, yndyra të shëndetshme kuptohet, që mund ta marrim nga ullit, nga arat, nga bademat, nga gjalpra të ndryshme të aroreve, po gjithashtu edhe nga avokadoja. Vlen të përmende se edhe yndyrat janë ushqimet që tretën pak më nga dal, që e bën pra edhe shfaqjen e uris pak të jetë shfaqja e uris më e vonshme. Gjithashtu edhe në fund në mbesin edhe grupi i fibrave, pra i frutave dhe i perimeve, të cilat gjithashtu janë shumë të pasura me fibra dhe e zgjasin kohën e ngopjes. Gjithë këto grupe mund të përzihen bashk apo duhet kemi kujdes se si i kombinojmë? Po, duhet të përzihen bashkë, mirë po se cili prej këtyre e ka një proporcion se sa duhet me qenë në ushqimin tonë. Për shembull, është një model i pjatës që zakonisht përdoret për t'i spjegu më mirë këto proporcione realisht. I mbushim pjatën tonë me gjitha këto ushqimet që i përmenda, edhe është e preferushme që së paku gjysma e pjatës tonë të jetë mbushur me grupin e fibrave që i përmenda, pra me fruta dhe me perime. Pastaj një e katërta e pjatës është e preferushme që të mbushet me karbonhidrate, edhe një e katërta e fundit mbushet me proteina. Sa i përket iftarit, pasi që e përmenda syfyrin, gjithashtu këto grupe ushqimore edhe kjo model i pjatës së balancuar është e vlefshme edhe për iftarin. Në iftar në grupin e proteinave, në ushqimin ton mund të përfshim proteina, si kurse mishi, pra mishi i kuq, i bardh ose mishi i peshkut, po gjithashtu edhe
I kemi edhe burimet e proteinave që vin nga që janë me prejardje bimore, pra fasulet ose tjerëzat që gjithashtu sigurojnë ngopje.